Përshëndetje, mirë se u rikthim me lajmin tjetër në TV-n Lajme Sport. Sot do të luaj ekipi shqiptar nga Kosova, nga Gjilani FC Drita kundër FC Floriana nga Malta. Sot Drita do të luaj lojën e parë për rundin e dytë të kualifikuesve për Conference League mbas se hubin nga një ekip në Champions League. Loja do të luhet nga ora 7:30 në stadiumin Centër Mari Stadium Malta. Unë do të tregoj pjesa e parë dhe fundit përfundoj. Forca Drita, inshallah më tej. Drita do të transferohet nga ora 7:30 në RTK1 ose në RTK1 dhe në Maqedoninë dhe në Kosovë. Ndërsa për shqiptarët në Shqipëri do të keni në Supersporti 1 ose Supersporti 2. Drita humbet nga një ekip me rezultat 4-3, sepse problemet në mbrojtjen e Dritës e bën problemin e tyre si në lojën e Abisnet në Ligën e parë të Kosovës dhe humbin lojën e parë të Champions League dhe bin në Conference League. Tani dhe kjo Floriana në rundin e parë mundi një ekip nga Lituania me rezultat të thellë 8-0, 7-0 në shtëpinë në Lituani, në shtëpinë e kundërshtarit të tij dhe me fitore në shtëpinë e tij me 1-0. Forca Drita, inshallah vazhdojnë më tej. Bye. Faleminderit që na përkrahani çdo ditë. Të jemi aktiv shumë tash, se ka mbaruar kampionati botror, tani do të kemi më shumë lajme për klube. Ju faleminderit.